通了以后，该打么办都发现被亏欠，怎么解释？被亏欠是？被亏欠，为什么亏欠？莫亏права в пиксудице。Qysh mora në brapsht, qaj të thonë? Pik pyke me këti prapsht, i bjen pik sudicën, me pik posht. A, rapsht. Ok. Una kërse kuptoj njerëzë, të si apaj rapsht ose i ndrejtejmë. Po në vetë allë. Ta keni paratësysh. Qa tha? Ta kur, kur nuk e kuptoj të shkave që si apaj rapsht ose i ndrejtejmë. A, më rapsht. Sma një më rapsht. E kështu ajo mi bukur heq, si pas të jemi. E, më zba pitja. E, për kajt, për kajt. Për të gjithë. Në isha dole kësha pje një cigore. Ina të hore. Në një ardhët. Se kësë dhe një... Më falë që përdoj pikje, po nafta në isë dalë ose më shë, si di. E vësë s'dalë. Si di jetë. Oh, edhe një orë të kisha fjetëm dhe si isha flakë pa. Një orë shumë. Do të kisha fjet dhe një orë, vetë mirën të parë do të kisha morë me shkelma. Shkëla? Nuk foli dy herë, një herë flasë. Se lastica, përë, zëtë. Mirë. Lastica. Sa lezër e motra ke? Një motra e kam dy vjetë. Dy vjetë? A i bjen lastica e lastrume. Po. Në me thamë pra ne i e ka që lastume ti. Mira lastica. Sugarit, sugarit, që gjem vërë? Mimoza lastica. Sugarit sa shpis? Hazret jem po më, dhe i pra 2 vjetëve. Ke qanë Hazret? Po pra. Që të me thanë Hazret? I vetëmi një fmi, veç një fmi. Po pra, pra ne i e ka që lastu. Ka po zdrejt me mojt një vëtë më shumë. Ka të mojt vëtë dorë se i e lastu. E, po. Ma mirë, që të nuk po. Hajde, ani ndash për i ta, ani ndash për ata. Qa ka për t'i bo burit natën e pa gjumë ka për t'a loqë natën. Lënë të ditë në është me fletë. O mirë, shalla merë në i burë si vetën si pak të në bani mua betë. Mira lastica. Mira lastica, fikë. Imaginot mujë në i burë që punon gjithë ditën e i shkreti natën të gjumë. O mirë. Ha? Ha, manë merë në lidhë dhe kësho dy bishta leca, kësho anash, me dalë fix lastica. Lidhë dy bishta leca, anash, kësho. I ka lidhë për zotë, fix lastica. Qa është ka me lidhë? Ti t'gjithi flio ka petë? Vjetë i lidhë kësho si i për anë, është i dali është ta malë. Po po dhe, qa është ka me lidhë? Klientë, si e klientë? Mirë. Si e ka lëve këtë ditë? Mirë. Mas ditë në lejtarë, a? Ah, kuku për ty. Ah, kuku për ty. Oh. Ah, shaka hapë zemër një mesarë sërë nga më. Në bajra ku i këpër në një. Mirë dita pra shife dhe emrin si e ka mirë dita. Në hëndë shkoft në barë dita. Asi u mësi bjeshë mirë dita. E marin mala këtë me muaj fërët se për zotën. I vetëmi qytet dhe që ka luftu në shdo kogë. Ka luftu sistemin më të egrë, ja.
komunizmi. Mirëdita, valla, gjithmonë. E ka luftu komunizmin, a? Po, valla, mirëditor, kam qenë. 15 burra. 15 burra. Ka hyrë një varr. E ka në vra sekretari i parë asaj kohe, edhe e vanë urdhër mu vra 100 burra, e vra 15. I ka vanë me të shehe urdhër, vra se 100 veta që të marrin frikë tjetë. E ke pashë? Po, që? Parë syrë, të të pa prova, pa fakt. Po pandelidis, o pandelidis. I kanë pushkatu. Tësë me të vete, kanë morë frikë tjetë përse. Qësë ma kanë qenë, ku i kanë fotë, nëse tani se po flasë, ku i kanë fotë nëse djetë historinë. Ila! Kanë fotë në varë, kanë qenë gjallë. Kanë e kanë pushkatu. Kanë qenë gjallë, e burë. E, orë, për tani e të më tregu historinë e mirë ditë, e burë. Po ma thamë kanë qenë gjallë. E kanë gjujë, masa ne me armi kanë vrasë. E kanë gjujë, me kanë thamë, na vrejt një burë, ose na gjallë. Qa s'ka bon? Mi ju në të takë. Se një unë që në kumë, e pas burë atë i në... Ha, me fala qinka. Dhe me thonë, o kom mirë ditë asë sportë. Rëvlo mirë po. Jo, të më bënë aty. Regina, një të. E një, po për të më bënë aty. Po pala qinka me... Sistemi më që ka qenë atë kohë. Alo. Dhe vetëmi që ka së fitu kanë qenë burë atë i mirë ditë, s'ka pedano. Grimit. Dhe më në grimit t'i u desh me vra, tjerë për me u i frigu, ke parasysh. Kur? Se aji sistema shu ka qenë, vriste 5 që të mërëshim frik 5-10. Në për të kuptoj. Në të mërës fshatit i pushkaton dhe ose i varëtë, në varë. Në mërëshim frik tjerë. Genocida, po? Genocida. Që genocid ka pas bërë, ajo e sistemi. Nuk e dija keni një gjuhë që unë apra, po për gjithë të vështjesi që ka kalu mirë dita. Kërë kanë pytë mirë ditorën, i kanë thonë cila ka qenë gjaja ma vështirë që ke kalu njetë. Gjaja ma vështirë njetën tana që ke kalu. Asë ka folë për luftën, asë për vrasjen, asë për asë gjaja. Ka thënë, momenti ma i vështirë jetës time, ka qenë kërë më karë miku kërë shpija, asë kam pas me qa me për.